ndjeshme, lozanjare dhe romantike përjetshme, ja sa me fat janë të gjithë burrat që duan një gafore. Femra gafore në dashuri. Femrat e lindura në shenjën e gafores nuk kanë frikë të shfaqin anën e tyre më romantike kur janë të dashuruara. Do t'ishte habi po të mos e bëni në fakt. Pra, nëse ktheheni në shtëpi dhe gjeni petale dhe trëndafila në gjithë shtëpinë, mos u ndjeni në faj se mos keni harruar për vjetor, është thjesht gjesje motivi radhës. Duke qenë se janë shumë të ndjeshme, gaforet kërkojnë një partner me karakter të fort, të vendosur dhe që s'bën kur kompromise me vlerat dhe parimet e tij. Gaforet shquhen për aftësinë e tyre komunikuese dhe kjo gjë i ndihmon të mos mbajnë sekrete nga partneri, por të flasin gjithmonë me të për gjithçka, madje edhe për ato tema që mund të konsiderohen tabu. Është shumë besnike dhe prej të njëjtën gjë. Njështrat dhe shtirjen. Ka një temperament shumë zotrues dhe egoist që maskohet shumë mirë gjithmonë nga ëmbëlsia. I pëlqen të përkëdhelet, të ndihet e mikluar dhe dëshiruar nga partneri.